Dhe për rikthemin e studios të nderuar shikues, nesër është përvjetori një prej institucioneve më të rëndësishme në Republikën e Kosovës, siç është administrata tatimore e Kosovës, institucion i rëndësishëm edhe për faktin që është akumuluesi, grumbulluesi pothuajse më i madh bashkë me doganat e Kosovës ose doganën e Kosovës në buxhetin e Kosovës. Pra dhe flasim gjithashtu me që e kemi në studio dhe drejtorin e përgjithshëm të ATK zotin Ilir Murtezaj, edhe për bilancin e ATK-s për vitin 2019, dje janë bërë të ditura edhe të dhënat edhe statistikat edhe parashikimet eventualisht për vitin që tashmë kemi hyrë për vitin 2020. Drejtor, mirë mëngjesi, mirë se erdhët. Mirë mëngjesi, mirë se Dhe urime për një përvjetor të rëndësishëm, po them, 2 dekada jetë institucionale si administrata tatimore e Kosovës apo jo. Faleminderit shumë për urimin. Pra, nesër shënohet ky përvjetor. Realisht pas përfundimit të luftës në shtetin tonë filluan krijimi i institucioneve shtetërore, ku një ndërtohet është administrata tatimore, e cila me 17 janar të vitit 2000 është themeluar. Fillimisht është administruar nga UNMIK-u në drejtimin e një drejtori ndërkombëtar, zotri Illir Bauer. Prej asaj date administrata tatimore ka evoluar dhe është zhvilluar në nivel të lartë dhe tani mund të themi lirisht se është një prej institucioneve cila mund të krahasohet me vendet gjithsesi me vendet e rajonit, po edhe me vendet administratave të vendet zhvilluara. Për gjatë gjithë këtij evoluimi ose këtyre 2 dekadave, institucioni ATK-s ka arritur të avancohet dukshëm në ofrimin e shërbimeve më të mira për tanimpagues, në krijimin e moduleve dhe sistemeve të cilat identifikojnë shmangjet tatimore së evazionit fiskal dhe njëkohësisht krijimin e mekanizmave me qëllim të trajtimit të barabartë të gjithë tanimpaguesve. Atëherë, po do t'i përmendim disa prej këtyre edhe sfidave edhe vështirësive edhe sukseseve që i keni pasur edhe për 20 vjet, po pak a shumë edhe po ndalemi te këto që i kemi më të freskëta edhe për vitin e kaluar për shkak me që e thash e kishit edhe tje një konferencë për shtypje edhe ku i bët të ditura disa prej atyre punëve që janë bërë për vitin 2019. Bilanci ishte diku 500 milion euro, apo jo, pavarësisht të grumbulluara ose të alokuara në buxhetin e Kosovës. Si ishte për ju si vit në përgjithësi? Nëse kemi parasysh edhe shumë shifra. Realisht ka koinciduar që në vitin 2019 jetë njëri prej viteve më të suksesshme, në vigjilit e vitit 20 të themelimit të institucionit ATK-s dhe për herë para arrihet të kalohet shifra mbi gjysmë miliardë euro. Shifër kjo e cila sigurisht që nuk ka qenë e lehtë të arrihet dhe kur bëjmë një krahasim nga themelimi i institucionit ATK-s që fillimisht janë grumbulluar vitin e parë vetëm 5 milion euro, ndërsa për 20 vite arrihet që të shumë fishohet kjo vlerë dhe tani më të kemi mbi gjysmë miliardë euro të grumbulluara ose më saktësisht 504.5 milion euro të mbledhura tatime gjatë vitit 2019, ndërsa së bashku me kontributet mbërrim shifrën afër 700 milion euro. Kjo hyrë është, e thash edhe herë, është një sukses i gjithë stafit ATK-s, një sukses i cili është arritur duke u zhvilluar një mori aktivitete gjatë vitit 2019 me thekste veçantë tek mbledhja e borxheve. Ne asnjëherë nuk mund të sigurohemi se jemi duke luftuar evazionin fiskal nëse vetëm bëjmë vlerësime tatimore, shqiptojmë gjëra mandatare, nëse ato nuk mbledhen. Andaj në këtë drejtim duke ditur rëndësinë dhe peshën e këtij funksioni në kuadër të administratës tatimore Kosovës, ne që nga fillimi i vitit 2019 një ndër prioritetet kyçe ose kryesore kemi pasur mbledhjen e borxheve. Dhe keni arritur të mbledhni sa ishte? Dhe kemi arritur të mbledhëm 108.1 milion euro gjatë borxhet të akumuluara vite më herët apo jo? Në kuadër të tyre janë mbi 33 milionë euro borxhet të cilat kanë qenë të viteve paraprake, 2019 me të vjetra. Dhe nëse krahasojmë me periudhën paraprake, me vitin 2018, rezulton që mbledhja e borxheve të ketë arritur të kemi mbi 30 milionë euro më tepër mbledhjet e borxhit sa viti 2018 ose 44.7% më tepër se viti 2018. Ndërsa të totalit të hyrave rezulton që kemi 10.4% tatime të mbledhura më tepër se sa viti 2018 apo 47.4 milionë euro
më tepër sa viti 2019. Që është në vlerë nominale është rritja më e lartë në kuadër të 20 viteve të funksionimit të ATK-s. Në fakt edhe kjo është logjika, po që nga vitin e vit të ketë një rritje edhe të mbledhjes së të hyrave. Po vetëm nëse krahasojmë me rritjen ekonomike që është rreth 4%, rezulton që kemi më shumë se 2 fish rritje të hyrave se sa rritje ekonomike. Këtë ja atriboni, si më thonë, mbledhjes së këtyre borxheve apo ka një faktor tjetër që ka çuar tek kjo rritje? Kjo është, domethënë janë disa faktorë, një është luftimi i informalitetit ose zbulimi i hendekut tatimor dhe dyta është mbledhja e borxheve. Në kuadër të buxhetit ose planit operativ për ATK-n, Qeveria e Kosovës, gjithsesi Ministria e Financave, ka vendosur objektive të veçantë që gjatë vitit 2019 ATK të mbledh 27 milionë euro borxhe të vjetra. Ndërsa ne edhe këtë parashikim kemi të kaluar dhe kemi mbledhur 33 milionë euro. Borxhet e vitit para pothuajse 5 milionë euro më 6 milionë euro më tepër se ose 6 milionë euro më tepër se viti kaluar, se viti 2018 në këtë rast. Po do dalim të flasim edhe më në detaje, po në fakt e përmendet evazion fiskal, e përmendet që thjesht keni bërë diçka një punë në këtë drejtim jo kënaqshëm mbase nëse kemi parasysh edhe situatën që e njohim në terren, edhe nëse kemi parasysh edhe një sfidë tjetër me cilën ballafaqohen gjitha institucionet e Kosovës edhe ATK-ja gjithashtu, siç është pjesa veriore e vendit. Ju e keni thënë gjithashtu që ka një ngritje ndoshta të përqindjes së mjeteve të akumuluara nga atje, jo kënaqshëm prapë apo jo? Sigurisht, sikurse edhe resortet tjerë të shtetit dhe ne s'mund të themi që jemi kënaqshëm në mbuleshmërinë e hapësirës në pjesën veriore. Çfarë është bërë konkretisht në vitin 2019 në këtë drejtim? Përkundër që janë zhvilluar aktivitetet të shumta edhe në pjesën veriore, edhe në për enklavat cilat funksionojnë në bizneset e komunitetit jo shqiptar ose serb, prapë se prapë nuk mund të themi 100% që kemi mbuleshmëri të kënaqshme. Realisht në kuadër të pjesës veriore funksionojnë funksionet e njëjta sikurse në tërë territorin e Kosovës, janë zyrtarë tatimor të punësuar në administratën tatimore dhe ata i përmban përputhjet plot planit operativ të punës në nivel vendi që është. Do të thotë i kanë objektivat e qarta, i kanë detyrat e qarta dhe gjatë gjithë vitit mundohen të zbatojnë ato detyra ose ato kërkesa objektiva. Kuadër saj mund të theksojmë se janë 20 inspektor tatimor të komunitetit serb, të cilët detyrat dhe raportimet e punëve i bëjnë vazhdimsi në drejtorinë rajonale. Në gjithë Kosovën apo vetëm në pjesën veriore? Vetëm pjesën veriore janë 20 zyrtarë tatimor, të cilët janë të komunitetit serb dhe ata kanë në përgjithësi mbulimin e pjesës veriore. A ka një raportim të rregullt të tyre ndaj eprorëve, a ka një vlerësim të punës që bëjnë ata? Po, ka raportim të rregullt dhe njëkohësisht ka pranim të detyrave të rregullta. Jeni të kënaqur me punën që bëjnë ata? Unë si drejtori përgjithës situata nuk na thotë që mund të them, na jemi tani në përgatitje sipër edhe të planeve konkrete edhe tash për vitin 2020 që në bashkëpunim edhe me institucionet tjera në këtë rast me shërbimin policor, me drejtësinë që të identifikojmë rastet të cilat shkaktojnë evazion fiskal ose shmangje tatimore. Në fakt, po, a ka një plan, një strategji konkrete se si të luftohet evazioni fiskal në atë pjesë? Nuk e di, mund të ketë ende biznese që operojnë, domethënë pa pasur asnjë dokumentacion të Republikës së Kosovës apo jo. Mandej nuk po flasim për mospagesë obligimeve, borxheve që i kanë ndaj institucioneve të Kosovës, në këtë rast edhe ndaj ATK-s. Ne planet veçanta nuk kemi për pjesë të ndara të Kosovës, ne kemi planet përgjithshme, në kuadër tyre ne vetëm kemi obligim dhe përgjithësi që ti trajtojmë të gjithë barabartë. Dhe kjo përgjithësi, kjo obligim në kupton që ne duhet të shtrimi edhe me fuqishëm edhe në pjesën veriore dhe duhet në rastet kur paraqitet nevoja ndoshta mbështetje nga institucione tjera, atëve që kemi të konfirmuar se do ta kemi, domethënë nga shërbimi policor, po dhe organet tjera përkatëse të drejtësisë. Dhe në këtë drejtim do jemi të palëkundur në identifikimin e çdo euroje që shmanget nga pagesa e tatimeve. Ata shmangësit a janë të identifikuar tashmë? Ne në momentin kur kemi informatën për shmangësit, atëherë ne veprojmë. Ne tani kemi informatë përgjithshme, po jo
me raste konkrete. Specifike. Që raste konkrete duhet t'i delegojnë ose duhet t'i kryjnë ata inspektorë që marrin Rastin kur identifikohet ajo, atëherë duhet të trajtohet. Edhe të reagohet. Në fakt, evazion fiskal ka në gjithë territorin e vendit, dhe këtë e keni thënë edhe ju, edhe kjo mund të dihet apo jo, edhe mund ta shohim gjithë, sepse ne në fakt gjatë gjithë ditës jemi ose blerës diku ose shkojmë e konsumojmë, si më thon, një drekë, një kafe diku edhe shohim se ç'a po ndodhet realisht apo jo. Sa keni arritur që në mënyrë edhe ta edukoni edhe konsumatorin, edhe shitsin, edhe blerësin, që thjesht dhënia e kuponit ose, si më thon, pagesa e tatimeve janë në të mirë të këtij shteti. Sa jeni të kënaqur në këtë aspekt? Po, nëse shohim gjatë 20 viteve të funksionimit të ATK-s ka një përmirësim të theksuar në këtë drejtim dhe me plot kompetencë mund të them se ka avancim edhe tek komuniteti i biznesit, të cilat për dallim nga e kaluara tani kanë kriju sisteme dhe janë ndoshta nga një herë edhe më tepër se sa vetë institucionet e ATK-s të interesuar që të krijojnë sistem dhe të funksionojë gjithçka në përputhje me kërkesat ligjore. Jemi dëshmitar të evazionit fiskal dhe në përditshmëri, ndoshta edhe vetë këtu në kryeqytet, domethënë kafeteritë ose jo veç, po me që kështu e përmenda. Po, për ata po duhet të them dhe jo vetëm në Kosovë, evazion fiskal ka në gjitha vendet e botës, po ku më shumë dhe ku më pak. Ndërsa roli i institucionit ATK-s ose administratave tatimore në përgjithësi në gjitha vendet është që të luftoj këtë informalitet dhe të identifikoj çdo shmangje tatimore me qëllim të trajtimit të barabartë të gjithë tatimpaguesve. Nëse shohim në vendin tonë rritjen e institucionit ATK-s për 20 vite, do të thotë, që pothuaj se parafërsisht nëse nxjerrim mesatar është rreth 10% në çdo vit është ka patur rritje të hyrave. Ndërsa në anën tjetër kemi patur një rritje ekonomike prej 3 deri në 4%, atë rezulton se në vazhdimsi është zvogluar hendeku tatimor. Po e marrim për shembull 2019-ën, themi që kemi 10.4% rritje të hyrjes tatimore, pa patur asnjë normë të re tatimore, pa patur asnjë lloj tatimi të ri. Përkundrazi, kemi shfuqizim të ligjit për lojrat e fatit, që nënkupton ajo që është zvogluar edhe burimi të hyrave tatimore, dhe kjo të arrijet të kemi 10.4%, ndërsa rritja ekonomike 4 dhe 4.2% për 2019 që parashit të jetë, atë rezulton që është zvogluar hendeku tatimor. Mirë po, ne në mungesë të një institucioni kompetent për matjet të hendeku tatimor, domethënë institucioni vendor, dhe kuadër saj kemi vetëm raportet të institucioneve ndërkombëtare që kanë matur hendekun tatimor, rezulton që pothuaj që 10 vitet e kemi një dhanë ose një informatë të njëjtë rreth 30% të evazionit fiskal në Kosovë. Po. Jo, në fakt që s'mund të jetë realitet. E qartë, jo, po është utopike të mendohet që nuk do të ketë evazion fiskal dhe kjo nuk mund të arrit as shtetet më të zhvilluara. Po nëse kemi parasysh vetë shtetet që na rrethojnë për shembull dhe e dim që nuk mund të dalim nga lokali edhe nëse duam pa na dhënë, pa insistu shitësit të na jap kuponin fiskal. Gjë që nuk ndodh shpeshherë te ne, domethënë edhe po e kërkove në mënyrë ke pengesa ose nuk kanë rrjet ata shitësit në atë moment, ose nuk e kanë një ark fiskale, ose gjejnë plot arsye për të mos ta dhënë atë kupon fiskal. Por them është krejt e kundërta me çdo vendet që na rrethojnë edhe që mund të krahasohemi deri diku. Unë tash nuk du të ngrej paralele ose të tentoj të justifikoj gjendjen e Kosovë, po edhe në vendet e BE-s, sepse edhe ne po lëvizëm edhe herë. Ka raste të tilla. Ka raste të tilla të cilat nuk çohet kuponi fiskal. Në taksë hyp nuk ka kupon fiskal. Në restorant nuk merr kupon fiskal. Është njëra prej fushat ku realisht më së shumti ka shmangje tatimore. Ne si institucion në vazhdimsi pretendojmë të monitorojmë, po është e pamundur 24 orë të monitorohen dhe një numër aq i madh i biznesit të cilat janë të kësaj fushë të gastronomisë. Dhe shumë herë shqiptohen edhe gjoba mandatare, po prap ka biznese të tilla të cilat vazhdojnë të bëjnë shmangje, të mos shojnë kupona fiskal, dhe në këtë drejtim për raste të cilat nuk disiplinohen, ne kemi kërkuar që të bëjmë amandamentim ose ndryshim të ligjit duke vendosur një dispozitë juridike e cila në rastet kur pas shqiptimit të 3 apo 4 gjoba të një pasnjëshme për qëllimin e njëjtë, për të njëjtin biznes, atëherë të jepet e drejta ATK-s që
të bëjë mbylljen e atij biznesi. Si mos më rand dhe nëse kjo shihet në atë aspektin e lirisë ekonomike, mund ndoshta të jetë një mos shumë e rand. Po nëse shihet në atë aspektin e disiplinimit të tatimbauzëve, është një mos e domosdoshme nganjëherë për tatimbauzët të cilët nuk i binden. Ka pas nis një fushat edhe për edukimin e jo tatimbauzit, po edhe konsumatorit, në rastin konkret qytetarëve përmes mbledhjes së kuponëve fiskal, mandej dorëzimit edhe kundër pagesës në një shumë të caktuar. Po vazhdon në një formë tjetër kjo, po a ka një ide, një strategji se si të edukohet edhe konsumatori i Kosovës që të jetë kërkues? Po, në vazhdimësi si institucion që ATK shfrytëzojmë kapacitetet tona për proklamim dhe vëdësim të qytetarëve në marrjen e kuponit fiskal, po shfrytëzojmë edhe mediat për sensibilizim të opinionit për marrjen e kuponit fiskal. Mirë po, prapë mund të them nivelin çfarë jemi tash tek pjesa e rimbursimeve, ma që ka qenë të kaluar edhe tash. Mund të themi se në gjendjen aktuale ose në praktikën aktuale që jemi duke praktikuar, nuk jemi të kënaqur me efektet e këtij projekti ose këtij veprimi që jemi duke bërë. Andaj jemi duke rishikuar në gjetjen e një modaliteti tjetër, i cili do të mundsoj ose do të rrit kërkesën e qytetarëve për marrje të kuponit fiskal gjatë konsumimit ose blerjes së produkteve. Kthimi i asaj idesë vjetër nuk është në opsion, për shkak se merr të shumë kohë. Aja merr të shumë kohë, merr të shumë resurse, edhe mjete financiare, po edhe resurse njerëzore për trajtim ose shfrytëm të atyre kërkesa merr të shumë. Prandaj është ndoshta më thënë e pamundeshme të rikthehemi në formatin e vjetër që ka qenë. Po ka ide ose modalitete tjera të cilat do të ishin më të mira. Po. Atëherë zoti Murtezaj, cili është një sektor që ju sfidon? Për shembull, janë disa sektorë që janë fitimprurës edhe që sjellin të hyra goxhatno për ATK-n, siç mund të jetë një sektor ose më shumë që janë sfidues edhe që, si më thonë, ju po mendoni që të bëni diçka në këtë drejtim që t'i fusni brenda umbrellës edhe ata. Po, institucioni ATK-s është, thash më herët, është zhvilluar shumë gjatë 20 vite. Mirë po, prapë është pa nevoja që ne si institucion të bëjmë reforma tjera, reforma shtesë në avancim gjithnjë të proceseve të punës dhe në këtë drejtim edhe gjatë vitit 2019-2018 kemi kaluar nga një format i analizës së rrezikut të përgjithshme për gjitha sektorët në formatin e ri në analizën sektoriale. Dhe si rezultat i matjeve përmes kësaj analize të rrezikut ka rezultuar që të kemi sektorin me rrezik më të lartë, më sektorin e ndërtimtarisë. Si ndërtim apo si shitje? Sektori i ndërtimtarisë në kupton ndërtimin dhe shitjen. E kam fjalën më shumë si shitje materiali ndërtimor. Jo, është sektori që merret me ndërtimin e objekteve. Edhe në kuadër saj, pas saj pason sektori i hotelerisë, këto që i potencuam më herët. Dhe në kuadër të kësaj, ne gjatë vitit 2019 kemi përgatitur në bashkëpunim edhe me Fondin Monetar Ndërkombëtar, kemi përgatitur pilot projektin për trajtimin e kompanive ose ndërmarrjeve të sektorit të ndërtimtarisë. Dhe nga shtatori i vitit 2019 vetëm se kemi filluar implementimin e atij projekti. Qëllimi i këtij projekti është që të identifikohen gjithë bizneset të cilat janë të paregjistruar dhe merren me aktivitetin e ndërtimit. Pastaj identifikimi i shmangeve tatimore, identifikimi i punëtorëve të paregjistruar, si dhe trajtimi i gjithë tatimtarizëve të cilët zhvillojnë aktivitet me ndërtim. Dhe jo vetëm, apo jo, ka dhe sektor të tjerë, përmendet edhe hotelëri. Kjo ka filluar vitin 2019 të trajtohet, tash 2020 filloi me projekte të ngjashëm me sektorin e akomodimit ose hotelerisë. Dhe në këtë sektor, përveç këtyre mosshimi kupona fiskal, ka edhe çështje tjera ose aktivitete tjera të cilat nuk raportohen. Siç është sezona se koha e verës e dasmave tyne, që ka shmangje tatimore në mos raportim të hyrave gjatë organizimit të ahengjeve familjare ose dasmave.
pastaj muzikës. Edhe te muzika, mirë që u ndori këtu se deshta me ju pyet. Do të thonë është një farë, si më thonë, një farë lloj sfide që disa vjet i ATK-s me këngëtarët. Disa thonë që ka një vakum ligjor dhe s'dinë se si të regjistrojnë ose janë të regjistruar disa si kanë qenë të paktën, nuk e di si është tash, si bizneset e vogla dhe kanë paguar një tatim formalisht si një biznes që mund të nuk e di, zanatli për shembull, edhe ka plot sfida që kanë mbetur aty të pati kaluara mes ATK-s edhe njerëzve që vinë nga muzika, nga arti në përgjithësi, e dim që një pjesë e tyre fiton goxha shumë. Mendoj që baza juridike është gjithçka e qartë, jo vetëm për muzikantët, por për gjithë personat ose individet, qoftë persona juridik ose fizik. Është e qartë baza juridike se si duhet të regjistrohen ata, se si duhet të mbajnë regjistrimet, se si duhet të deklarojnë dhe paguajnë tatimet. Tendencat për të shmangur përgjegjësive dhe për të shmangur obligimet tatimore mund të justifikohen me atë se nuk ka bazë të qartë juridike se si duhet të regjistrohen. përfshirë me ligjet ata, domethënë nëse 3-4 herë dënohen për rastin e njëjtë mund të mos këndojnë më? Si thatë që po mendoni ta bëni për disa lokale ose biznese? Që ligji është nëse krijohet e bazë juridike, ligji duhet të jetë i njëjtë. Për çdo shmangje tatimore, cili shqiptohet masë ndëshkuese 3 apo 4 herë radhëzi për të njëjtën shkelje, dhe nëse për lokalet vendosin shëritat ose mbyllje e atij biznesi, atëherë njëjta gjë duhet të vlejë edhe për individin. Po. Kështu që s'ka të përjashtuar. Dhe po thoni që ata duhet të vinë dhe duhet ta bëjnë një marrëveshje, si është puna, ose thjesht ta zbatojnë ligjin që është në rregull apo jo në këtë aspekt. Ligji është specifikon qartë, çdo individ, çdo person juridik fizik i cili zhvillon aktivitet ekonomik, fitimprorës, duhet të deklarojë të tyrat e tij. Duhet mbi bazën e deklarimit të tyrat, domethënë janë të qarta normat tatimore. Duhet të paguajë tatimin bazuar në normat tatimore. Për secilin mbrëmje, secilin koncert, secilin paraqitje që ka nga e cila fiton? Që tash në kuadër të deklarimit tatimor janë periudha tatimore. Për llojet e tatimit në paga, periudha tatimore është muaj. Për tatimin mbi vlerën e shtuar është muaj. Për tatimin të tara korporatave, tana individuale është paguhen 3 muaj kistet ose paradhënie, ndërsa deklarata vjetore është si periudhë tatimore. Dhe në këtë rast pyetës se juaj se si duhet të deklarojnë, ata i grumbullojnë tyrat në baza ditore ose javore si realizojnë këtë tyra. Janë të obliguar të evidentojnë në librat e tyre të regjistrimit dhe pastaj momentin e ardhes së datës për deklarim do t'i grumbullojnë gjitha tyrat, të deklarojnë qarkullimin e tyre fillimisht, pastaj mbi bazën e qarkullimit ajo do të dëshmohet me një kontratë apo jo që arrihet me punëdhënësin në rastin konkret. Tash, në rastin konkret specifik të këngëtari, normal, ata krijojnë kontratë. Në praktikë mund të jetë jo kontratë e shkruar, po dakordim gojor. Po prapë për neve është e rëndësishme domthonë shumën të cilën ai e merr realisht, sa mund të jetë 500 euro ose 1000 euro, ata deklarojnë si hyrje të tij. Dhe ne mundohemi edhe gjatë sezonit veror që të bëjmë monitorimin edhe të restoranteve. A ka nisë në mos më të madhe për shembull kjo edhe për restorantet? Po besoj që keni pa edhe gjatë vitit të kaluar kemi pas edhe disa aktivitete, ndoshta edhe me media kanë qenë, edhe në për disa lokale, diskoteka këtyre, gjithnjë me qëllim të trajtimit të gjitha timpauzave. Sepse dihet që diskotekat zakonisht natën zhvillojnë aktivitetin e tyre dhe ne si institucion zyrtare kemi prej 84, po prapë zhvillojmë aktivitete edhe jashtë orarit zyrtar. Drejtori Ahmeti shumë pak më fol për parashikimet që keni për këtë vit, për vitin 2020, po në pika të shkurtra, nëse mund të tregoni pak a shumë i përmendet edhe strategjitë edhe këto qëllime që keni për luftimin e evazionit fiskal, po si kosto financiare, si kontribut për i përgjithshëm për buxhetin e Kosovës, sa mund të jetë, sa e keni parashikimin? Për vitin 2020, siç dihet, tani më ende nuk kemi një buxhet të miratuar. Dhe derisa nuk kemi një buxhet të miratuar, ne i referohemi shifrave mbi kornizën afatmesme të shpenzime, e cila parasheh dhe grumbullimin e tyra për vitin 2020, që ajo është rreth 544 milion euro që parashihet e mbledha gjatë vitit 2020. Që vjen pak më shumë se në vitin 2019. Po, më tepër se vitin 2019.
Dhe përveç objektivit të tyres, ne parashohemi, pse është edhe objektiv, ky që domon luftimi i informalitetit, vazhdimi i luftimit të informalitetit, vazhdimi i implementimit të planit të reforma 2019-2021 dhe vazhdimi i avancimit në automatizimin e proceseve të punës, duke krijuar sistem dhe duke zvogëluar në maksimum diskrecionin e zyrtarit tatimor. Gjithnjë me qëllim të shmangës mundësisë e konfliktit të interesit apo keqpërdorimit të detyrës zyrtare. A ka në plan në marrja e inspektorëve të ri, për shkak se e dim që keni deficit apo jo të inspektorëve dhe mu për këtë arsye mund të ketë edhe rrjedhje të... Në kadër të parashikimeve buxhetore, ne kemi si institucion kemi parashtruar në Ministrinë e Financave kërkesë për punësim edhe të 30 inspektorë të ri për vitin 2020. Dhe derisa nuk është miratuar ende buxheti, nuk mund të themi se ajo do të ndodhë. Po si institucion ne kemi planifikuar që të kemi të punësuar edhe rreth 30 zyrtarë ose inspektorë tatimor. Zoti Murtezaj, faleminderit shumë që ishit në studion e programit të Mëngjesit. Faleminderit juve. Na shpaleset më shumë detaje edhe nga puna që është bërë në vitin 2019, pak a shumë edhe për objektivat për në vitin 2020. Ne të nderuar shikuese përmbyllim këtu me këtë pjesë, pra po shkputemi tani nga studio programit të Mëngjesit me marketing, me njerë më pas, rikthehemi me materialet, biseda tjera që janë para parë për sot.